ميرمنجيزي ميرمنجيزي تجيزي يا قيمي إذا صد مت قاطر تين ملك تكاتر مضيت dhe jemi këtu me një ditë të bukur në shtator edhe pse fall po vazhdon dhe po vjen e po vjen dal nga dal por që koha e mirë na me të shkurta edhe poshtë edhe lartë edhe jemi sot këtu në balkon edhe jam duke punu diçka kurse tani do t'ju tregoj si çka jam duke punu. E dini këtë vizorën që është me vizatime për Halloween, do me thonë e jako është kjo vizatime me Halloween për me shtriga, me këto që sa bukur për duke të. Unë jam duke punu me këto ghost edhe me këtë letrën këtë dysh dhe jam duke vizatu kështot. Po i prej edhe po i bojmë si kartolina për mi vendosë në bredh për Halloween. Kështu që jam duke i pre, dhe me thonë kjo është njëra prej tyre që do tjetë, dhe me thonë dy ghost me këtë kazanin e tyre duke i, vetëm pas taj unë e pingjurosi me ngjyra dhe me këtë makirin këtu dhe po i qes këtu, dhe me thonë këtu në kokë, sepse këtu për i bëjë si shtriga edhe pas taj pingjurosi dhe për jau qes ka një kësi këtu, dhe me thonë të gjitha janë këtu, ja shiko është kjo, është kjo. Nëse këtë është këndej, pas taj pe këthen këndej, po bë tjetër maca, dhe do t'ju tregoj një dy copa që i kam bërë, por sot do të shkoj me blej përsëri letër për këtë, me të kuqe më duket më ka, dhe të ngjyrë pink më duket që ka do të marrë, por ajo më shilë që është, dhe do të shkojmë me bli e pastaj do të marroj edhe këto dyja dhe do t'ju tregoj më vonë se si kam bër këto dekoracion, mini dekoracion për Halloween tree mi qit këto kartolina, do me thonë, kështut, si dhe këtu kam këtu tester Armani, kod, do me thonë, këtu parfimat, do me thonë, shiko, ku janë, shiko, 2, 3, dhe 4, dhe ja kështu të më thëmë parfimat dhe këtu që jam duke punu. Kurse për mëngjes edhe mbrëm ka bu një buk, që kjo është buk e punuar me dorë dhe në furë, ta manë shumë e mirë dhe me ngranë me kos ose me jogurt ose me bërë kështu të me tomël edhe të shumë me qka pe hajmë sot këtë. Jam përsëri këtu në balkon dhe jam duke punuar. Dhe t'ju tregoj se çka bëra kështu. Shikoj se sa bukur i kom bë. Do të thonë kjo është një komplet që do të shkon kështu. Kurse ky ghost tjetër është me këtë këtu me këtë macën këtu që do të hyp këtu dhe kjo zhaba me këtë dhe kjo është kapelja e këtina. Kështu që deri tani kam punu këtë. To, si dhe, tani duhet t'ju tregoj i largova këto mini parfimat që janë këtu dhe e mora këtë kavanozin e vogël këtu që është bashkë me këtë kapokin, dhe më thonë këto i largova nga këtu, kurse do t'i vendosit katërta nëse i kini këtu kështut, atër i vendosni këtu. Shiko se sa bukur për mi vendosë këtë edhe e mbyllni me kapak edhe i dini ku i kini parfimat e vogla dhe më thonë kështët ja ku janë dhe sa bukur. Kështët pra, e jam këtë dhe të shohem se qa do të bëjmë tani. Tani jam këtu në djel, kam vendos kapur që në të po mos me mëra djeli në kokë, por jam duke i rezit këmbët edhe duar. Më thonë jam duart në djelin, kemi djelin e mirë dhe ja këmbët e mija kështë, të cilët po i reziti dhe taman është djeli për kyqe për një këtë i mirë sarë, sepse është shtaturi dhe nuk është shumë i forë, kështë që ja ku jam edhe unë këtu, edhe me këtu, më të vetëm kështu t'ja boj ma pak këndina edhe këndina, kështë që rezitemi dhe ama me të vërtit është një kohë shumë e mirë sot shumë është e gjitha djeli nuk e ti apo mu t'ju tregoj tani djeli në ne kështët
Jakosht atje, ama është e gjithë kaltërt, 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 dhe koha e mirë. Ja, tani po shkojmë dhe e vesh këtu një bluzë dhe po shkojmë me ble letra për mi bua ato kartolina. Kështu që vazhdojmë. Ikim. Po jemi këtu në shesh tani, edhe ishim në një parnato, një librari, edhe tullëm njërën prej këtyre karikave këtu, edhe duha të spjegoj se qa kam bli. Dhe më thënë shkës sa bukur të gjitha anë është karika këtu, atëherë po ulem qëtu edhe të tregoj se qa kam bli, edhe pak po pushojmë, edhe ja ku jam këtu, isha në një librari edhe i bleva disa letra të kuqe, edhe dua një tregu kështët, ti nxjerrë një herë. Tani, të ti nxjerrë ti. Është këtu një letër këtu që po punoj tani për dekoracion për Halloween. Shiko, është kjo letra e bo, e kuqe, po e gotë, po du me thonën. Si dhe i mora dy copa më të vogla, nuk e di a mi bo që shtët. Në më thëmë këtu janë si përgjyst me këta. Edhe, apo mi bu ma të vogla si që i bëjo në nuk e di, po kështu të këtu i mora 2 copa ka 5 cent, e mora 10 cent edhe të shohim se që po bëj edhe të një, do t'ju të rekoj, i kom po 2 copa, po edhe një 2 copa, 3 do t'i bëj kështu të më thëmë që shumë letër e bukur dhe shumë e mirë kështu të më përmi dekoracion për Halloween. Po më shojmë pak edhe si bja me shku të uja apo ju dhe të shojmë nuk e di apo njihet as pa njihet zonin. Po ikim në shtëpi dhe të i bojmë që ato dy kartolina për Halloween apo këtërisa janë dhe të shojmë apo mundëm e mi qëfu aty për mi qitë në këtëri. Në fakt isha dhe në apotek, gjeva pikatunës, pra ta edhe i thash në, jam në shkova në apotek për ata si atë ikim pra dhe të shohim se sa po bojmë në shtëpi tjetër. Ja ku jemi në balkon për sëri, ishim në qytet, isha në librari, isha në barnature, pasta isha në atje në qendër, ju tregova, tërë tani jam duke u pregatit, kështu i preva këtu, shiko, edhe këto këtu e preva dhe kom fillu mi prej tani këtu, të gjitha i pata në gjyros, nuk e dija ju tregova të në gjyrosur apo, por tani jam duke i prej dhe mi në gjitë me këtë në gjitësin, Adel, kjo shumë i mirë kjo në gjitësi, dhe më thënë me këto, dhe më thënë tani të shohem se si po ja bojmë kështu të duha t'ju të regoj edhe njëherë se si po ja bojmë me këto kështu të ja shika sa bukur edhe ndështë a i shtojmë këto ndo një matë se tuk e fluturu lartë apo edhe një lakureqë edhe bukur shumë kështu të shohem se qa po i bojmë. Shiko, se si jam unë këtu, i gjithë hallako, me gjithë këto leta. Në më thonë, kjo është kështët paka shumë që du me në treqen, edhe këtu janë tjerat këtu që du mi vendusën këtu, por së pari, kësaj të kuqës për ja vendusi një të gjelë për të kështët, për më duke ma bukur si bari dhe ma bukur po duket dhe të shojmë se si pja bëjmë. Ja, ku jam duke i bërë edhe disa shtojca për këtë kartolina, dhe më thonë, ja, kështu dhe më thonë, du mi vendos disa këtu ylla dhe kjo si hën këtu edhe kjo këtu si laboratorit bashkë me këtë kazanin e shtrigave. Si dhe po du umuru, pastaj më shku umuru edhe kështu të koha shumë e mirë, këtë kohën jam këtu në Balkan edhe të shohim se që bëjnë e jam këtu halako ma petë me njyra me kri kështu të kështu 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 duke punua petë e mora këto dhe krecim pas kësaj me njyra e me kështu të ratë të shohim se që po bëjnë. Dhe kubo vetëm sa urua e kryva edhe vërtet dhe uruva i bona do asi kartolina për brev, për Halloween, nisë du t'ju tregoj
É que estudo, é que estudo. Eu sou a Ivana Tchaki, me dá nítida na pasita. Não estou a tocar com a amidez de drita até bridit, apo e eu. Te chorrem. Në dhomën time jam këtu hallakom, këtu flita, këtu litra, këtu që ja kom nisi edhe një tjetër me një shtëpi, edhe këtu me këto, kështu që për sti, për është Bo diçka hallakom edhe pembje dhe kretë dhe përshkej poshtë e këshyre më se që po pojmë. Tu po shoh dorda. Shikoj se sa të mira kanë filluar edhe dordhat me dorë. I kanë blejë të gjelë për ta në dy lloje. Kurse këtu kumbulla përsëri. Shikoj me këto që kemi marrur e qel i njihni këtu tani. Dhe shikoj se sa të mira. Kurse këtu po shoh trangu i të vegjël. Shikoj këto kornishona, si thonë, ma që më pëlqenjë shumë mi hongër, dhe janë shumë, shko pas kanë me shumë thera, ko kanë, edhe ko kanë shumë të zhytë të adiqysh. Sot e kemi pas një video të bukur, ma me nëmendja, një video kështu që po pregatitemi për Halloween dhe në qytet që kemi dalën e kështu që mund të shikoni, si që po shikoni edhe të gjitha të tjera të video dhe jeni duke i po faleminderit, thanks, yes, edhe shihami nisër, nisër e kemi new decor for Halloween tomorrow me 15 September. Edhe do t'ju tregoj disa kështu të karta që kartolina që bëj kështu për mi vendus si dekoracion në tree. Edhe pastaj kom edhe disa gjana tjera, disa dekoracion një vukël që dua t'ju tregoj për nisër edhe të shojmë edhe diçka tjetër, ndoshta do dalim tek uji, tek lumi aty dhe të shojmë nëse është nisër kështu të kuha mirë. Kështu që kjo ishte edhe sa i përket edhe ditës së sotit. Gjithë ju që i pëlqeni video të mija, bëni like, dora që thonë kështë, dhe bëni subscribe për më po të gjitha video të mija në kanalin tim në Alexander Video. Dhe shpesoj që të t'ju pëlqeni edhe këto, dhe më thonë jemi vlogi dhe i september edhe me të vërtet nuk e di se a do të mundemi të vazhdojmë diri në fund të këti muaji me vlogi dhe i sepse kemi edhe të turin, kështë që përshinjë që gjithmonë jemi mbrenda shtëpis dhe shumë pak po dorim e kemi një aktivitet më të madh për mjë të regu. Kështu që kaq pra edhe sa i përket edhe kësaj video me të 14, shihemi me 15 nesër, disa dekoracione të vogla e disa tjera të tishojmë që janë edhe të vjetra. Kështu që tung tung dhe shihemi nesër, tomorrow!